65.000 euro janë paguar nga Ministria e Kulturës dhe Këshilli i Ministrave për pjesëmarrjen e Shqipërisë në Bienalen e famshme të arkitekturës në Venezia. Si një prej aktiviteteve më të rëndësishëm promovues, edicioni 14 i kësaj bienale duket se është parë nga qeveria si një formë e re e promovimit të vendit përmes kulturës, pikërisht në ditët që përkojnë edhe me marrjen e vendimit për statusin e Shqipërisë nga Bashkimi Evropian. Shqipëria me potencialet e saj kulturore, qofshin këto vepra, punë, individ, artist, talente, angazhime, i ka treguar tashmë që i ka, e ka Europën brenda ose ajo është brenda Europës. Dhe pikërisht për këtë Ministria e Kulturës beson fort në këtë angazhim, beson fort në këtë dëshmi që Shqipëria jep nëpërmjet demonstrimit të vlerave të saj. Edi Hila dhe Adrian Paci janë dy artistët shqiptar që do të na përfaqësojnë në pavionin ton. Edhe pse një Bienale Arkitekture, kuratorët që kanë përzgjedhur punët e Shqipërisë kanë dashur veprat e Hilës dhe Pacit, pasi të lajot apo video-instalacioni i flasin mënyrës se si ndryshimet socio-kulturore në vend janë reflektuar tek arkitektura. Mirë të mos i që unë transmitoj diçka nga psikologjia kohës tonë që është kalimi nga një kolektivizm ekstrem, si që ka ndodhur në kohën e diktaturës, në një individualizm ekstrem. Pavioni i Shqipërisë në Bienalen e Venecias do të çelët më 7 qershor dhe do të qëndrojë hapur deri më 23 nëntor. Në edicionin e 14 të ekspozitës ndërkombëtare marrin pjesë 40 shtete.